Ky është edhe ilaçi që mendon që është rritur tek produktet e fëmijëve, thjesht që produktet e fëmijëve po ashtu janë kanë pasur një rritje të çmimeve. Jan kremrat, ë uh, ilaçet, ushqimet. Ushqimet e fëmijëve kanë patur të paktën 100 lek, 300 lek, 400 lek suplementet e fëmijëve. Pra që është e pluhur mund të jetë një prej tyre për ta kuptuar ata uh, që kanë ndjekin. Po, ka pasur një rritje të paktën me 100 lek në përgjithësi okay. tek e produkteve. Uh -huh. Por edhe uh, tek pjesa e suplementeve ka patur një rritje akoma uh -huh. më të madhe. Mm -hmm. Edhe të suplementet. Kur flasim të suplementet, pra kjo rritje, ti suplementin e këndirë që ka patur rritje në përqindje më të lartë? Atëri, edhe në... Përdi... Pra e zëmë se unë e ka marrë sot një suplement, një vitaminë C, marrë rastin, dhe është 10 lek. Sa e marrë sot? Ose ka qënë 10 lek? Nëse dje e merje e 10 lek, sot e merë 12 lek. Ok. Dhe... 20% rritja. 20% rritja. No. Dhe ka ardhë dhe një uh... Një, një faktor tjetër që ka shtyrë dhe rritin e qmimeve, letë themë është futja në masë e shumë firmave, suplementeve apo të uh -huh. e, të produkteve të ndryshme të cilat ka bërë dhe këtë kushe kush. kush po këtu e kanë rritur që shumë, zakonisht duhet ta, kur ka konkurencë, so duhet të ullet në fakt të në, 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 në ekonomi në parime ekonomi. Pa ekonomi. Okay. Tu ka bërë të kunder të okay. edhe, edhe një detaj tjeder, ilaci cili nuk është rritur, ose ilaci që ka pësuar ullje, prap të këpisa e tensionit, le themin me qenë se e kapëm, ka pas disa medikamentet cilat kanë qenë stabër dhe nuk ka pas rritje. rritje. Madje ka pasur ka pas urullje të këshmimi. Kërësisht janë uh, medikamentet cilat rimbursohen nga fondi sigurimit okay. dhe këto kanë pasur një rënje disi. Pra, vetë medikamentet cilat janë të rimbursushme, ato mund të mësuar një, ose mund të këtë padur një qëmim stabil, apo pra. mundet tjenë ullur.